Besmir Agjin e nëzora unë në prit, i telefonova dhe i tha shajde të tjap lek të borgjit. E lam të shieshim të tregu i makinave. Kur pash makinën e tje e parakalova, atë moment talo qela dhe nuredin du ma ani që luan me breshri. Sul mizjatit tre minuta. Ne nuk e dinim që në makinë me të ishte edhe vlaj tjetër, Viktori. Për vrasin e Dorian Shkozës, duat sem se talo në informoja unë për lëvizit e ti. Vrasin e Dorianit mendoje ka bërë Besmir gjia dhe talo, njësër nga karakteristika trupore. Shofërës se di kush ka qenë. Mbështetur në këtë dëshmi e të penduarit Klevi Salas, spak finalizoj e time dhe ngriti akuza zyrtare për të shumë korkuarit Talocela, Nuredin Dumani dhe Altin Doci, e një orme nëfë kënkohë qama ose ture. Për vrasin e dy vëlezërve e besmire, Viktora Gjia në prill të vitit 2020, si dhe të Dorian Shkozës dhe Angelo Avdis në mars të të njëtët vit, e gjitha akuza bazohet kryesisht në rëfimin e të penduarit i cili shpjegon se ishte Nuredin Dumani. A i që i drgoj foto në e besmir a gjiz dhe i tha se do të avrise, të ndërsa i kishin premtuar 10.000 euro që të kishte rolin e shoferit në vrasje, por kura i refuzoi e morën në nënkërcenim. Para e tuesve a i të regon e dhe takimin me ekzekutorët e tunelin në shën vlash. Kur mbrita të tunelin në shëna vlash, aty ishte Talo Qela, Altin Ndoci dhe Nuredini. Talo kishte mask me fytyr një riu. Nuredini ka puqë si Renea, Gjup Pakra me mbishkrimin Ofëllë Ata zbritën nga makina e tyre dhe morën tre armë në bagaj. Unë shkova deri aty t'ju dërgoja makinën, por talo më kërcënoj, ma ke thënë ti do vish me se zbën dhe më ka kërcënuar. Hipa në Toyotan me targa AA375ZN, të tre u futën automjet. Unë telefonova besmira gjin dhe lash takimin. I penduar e rëfene dhe momentin kur oficeri zonës i kërkoj të parashite në polici dhe arsyet përse vendosti të fliste. Më telefonoj policia, Arbeni më kërkoj të shkoja në polici u tremba, por vendosat shkoj, tregova në gjarjen, dërgova policin të vendi ku odha armët, po lumbarët i gjetën, i tregova dhe vendin ku odha qesën me gëzhojat dhe vendin ku lash makinën dhe qelsin e saj. Klevi Sala tregon dhe motivin e vrasi së dy vëlezerve. Pas në në rinas, filloj përqarja e grupit të talo qelës, Dorian Shkozës, Altin Dolësit e Besmira Gjisë. Përqarja filloj pas u juri në loj leki math nga vjedhja e rinasit. Filimi i shtala është përpjekur të mos e implikoj në redin dumani në krimet e rënda duke rënduar pozitën e altin docit, për të cilin filimi është tha se kishtë gjolluar a i dhe ta lo mbi dy vëlezrit, por më pas shpjegoj se a i kishtë qenë në makin, por se nuk ishte përdorur armë.